Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshëm, të mëshiruesit, falenderojmë Allahun, Zotin e vetëm të vërtet. Mirësitë dhe bekimet e tij qofshin mbi dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Falenderojmë Allahun i cili na udhëzoi, na drejtoi, na i çeli syt e ballit dhe të zemrës për të parë të vërtetën dhe për ta pranuar. E Allahut i lutemi që sa të jeni gjallë, të jetojmë në këtë fe e të adhurzojmë shpirtin Allahut në këtë fe dhe në këtë besim. Amin. Siç e kemi bërë tradit, rrim me pyetjet që kanë vëllezërit edhe motrat rreth Islamit. Dhe po fillojmë inshallah taala me pyetjet për sonte. Nëse ka ndonjë vëlla ndonjë pyetje, mund të ngrit dorën ose motër mund të shkruaj. Atëherë është një problem, thot, jam e martuar, kam 3 fëmijë. Mirë po bori thot nuk më lën të shkoj askund, as tek familja ime. Kur isha thot tek familja ime para 6 muajsh, kur po kthehesha nga shtëpia thot u futa në një dyqan, e nga ky moment ai ka kap si argument këtë dhe s'më lejon më që të shkoj as ke shtëpia si gjë. Edhe nuk e di si është puna thot, edhe a bën rrugë ju thot që të largohet ky problem. E para gjë, para se t'ja përgjigjen, dua të them që unë këtu nuk bëj gjyq, nuk gjykoj. Unë këtu jap fetva. Çfarë do thotë kjo? Unë i marr gjërat mirë që janë siç mbahen pyetjet. Se është ndryshe për shembull kur bëhet gjykim, vinë të dyja palët. Ky thot argumentat e veta, kjo thot argumentat e veta, e ku dëgjon pastaj hoxha, që është adapt për atë punë, thot jo, ka drejt ky ose ka drejt ai. Ndërsa në rastin e fetvave, hoxha jep fetva, pra opinionin fetar, për pyetjen që është bërë atij duke marrë atë të mirëqen. Prandaj s'do të ketë hatërmbetje në këto përgjigje që japun, sepse mund të jenë ndonjëherë edhe të idhta. Le të vim tek pyetja duke e marrë kështu siç është, pra pyetja siç na ka ardhur. Nuk ka të drejtë burri bashkëshorti ta ndaloj gruan e tij nga familja e saj, nuk ka të drejtë, sepse e përfshin ajeti kuranor an tuqatti'u arhamakum. Ndaloni lidhjet e gjakut. E përfshin ajeti automatikisht, e para gjë. E dyta gjë, unë nuk e kuptoj se çfarë mendësie mund të ketë një burr apo një mashkull për gruan e tij, që thotë pse e fut në dyqan, tani të ndaloj gjithçka. E ku dëgjon këta njerëz nëse situata është siç është bërë pyetja, njerëz me probleme shumë të mëdha në të kaluarën ose mendore. Edhe gjejnë argumenta nga feja për të vazhduar në çmendurinë e tyre. Se kur thot feja me lejen e burrit nuk kupton kur ka rrezik, kur ka probleme. Me lejen e burrit në atë që është normalitet dhe tradit. Me lejen e burrit kur rrezikohet neri i gruas. Me lejen e burrit kur bëhet fjalë me udhthu jashtë qytetit, me shku në vende të largëta. Me lejen e burrit kur bëhet fjalë se rrezikohet jeta e saj apo nderi i saj, ky është muhabet tjetër. Ndërsa gjërat e tjera funksionojnë sipas traditës dhe zakonit. Kështu që nuk ka të drejtë, as nuk ka të drejtë ta përdori. Çfarë problemi ka se është futur gruaja në një dyqan me bleti, çfarë problemi ka? Po këta janë të smura vëlla për Zotin. Këta nuk ka spital 5 që ti mori përsipër, sepse po ti merrte spitali gjithë përsipër, do të ishte qyteti studenti spitali numër 5, aq godina do të duheshin. Kam shumë probleme njerëzit në këto lloj muhabete, Zoti na ruaj. Kështu që ky duhet pendohet tek Zoti, se po ndalon gruan nga prindërit e saj. Kjo ka të drejtë fetarisht që mos t'i bindet burrit kur ai ndalon nga familja e vet. Dhe e treta, arbitrohuni diku.
mos bani me mendjen tuaj, po shkoni tek dikush që është i pjekur, që të gjykojë mes jush. Allahu lehtësoft. Gjatë mësimit se si falet xhenazja apo si lahet xhenazja, a lejohet që një person i gjallë më ushtrin, thot, me demonstru, sepse kam pa video që shtrihen, e çka thot feja, a është e lejume apo e ndalume? Po çfarë problemi ka valla? Asnjë problem s'ka. Ai sot u la aty mes xhamis. Ai bën shembull. Si lahet, si mahet trupi, si ngrihet koka, si ngrihet. Nuk duhet të jetë njeriu burr kaq i ngurtë, nuk e kuptoj domethënë. Pse duhet bëj pyetje për këtë mesele? Pse kuptoj vallahi bile. A lejo thot që njëri të bëj shembull sikur është i vdekur, që hoxha të japin mësim xhamatit, po çfarë problemi ka valla? Po çfarë problemi ka tha? Po s'ka asnjë problem. Asnjë problemi s'ka. Ku është problemi? A kupton me fjalë që s'ka sens fare pyetja. A lejohet njëri të bëhet si i vdekur, që xhamatit mësoj si lahet i vdekur apo si falet xhenazja? Hajde inshallah, Zoti na falë dhe na mëshiroft. Jam duke prit një bebe dhe gjatë shtatzanis është po më ndjek një ginekologe. Po nuk e di thot atë ditë kur do të lindi, a do të jetë mashkull apo femër në orarin dhe në turnin tim të lindjes. A më lejohet që të lind me ginekolog nëse nuk ka femër në turn, po çfarë do të bësh për shembull? Shkove ti në turn dhe qëlloj mashkullet i burr. Ti thua lejohet, po çfarë të bësh për shembull? Kthehesh mrapsh. Futesh në maternitet burr. Ku do të shkosh? Në makinë. Subhanallah. Pra njeriu duhet ta zgjerojë çik arsyen, logjikën, kuptimin e fesë. Bëhet fjalë për jetë njeriu, bëhet fjalë për lindje. Çfarë problemi ka që s'ka femër aty? Lind me ginekolog. Çfarë problemi ka? Feja islame e parashikon këtë lloj situate. Bëhet fjalë për jetë, bëhet fjalë për fëmijë, bëhet fjalë për non. Po me qeni hoxha vdall në vendin tim dhe thotë, jo, s'lejohet me të pa mashkulli. Çfarë të bëjë kjo motra për shembull? Ta bojnë autobus, fëmin. Ore, Zoti shpërblet që pyesni, po edhe logjikën pse e veni në herë në punë me orar, ka 2-3 orë në ditë për shembull, nuk bëni gabim. A është e vërtet që kanë qenë disa krijesa përpara njerëzve me emrin Hin edhe Bin, edhe Lim edhe Tim, edhe Sin edhe Min, a manër burr pash Zotin, më nga i gjeni në la këto gjona, pash Zotin, më. E para, pse duhet me e vra menjen që ka pas para njerëzve, e para. E dyta, me i hy emrat dhe mjerma si i kanë pas, fiset. Lejni më la këta gjona, subhanallah, o se këta anë eshja, rahmeten bikum, gajre nësjan. Dhe Zoti si ka përmend ca gjona, jo se si ka ditë, po mëshirë për ju. Ka përmend Zoti çfarë nevojitet njeriu. Hini dhe bini, mimi dhe limi dhe tini. Para njerëzve në tokë ka pas xhin. A ka transmetim si i kanë pas emrat dhe mbiemrat? Nuk ka ndonjë transmetim. Po mund përmenden në për libra israeliate, po hajë inshallah. Hej, Zoti më dhe alhamdulillah. Të shesësh akull në një bar apo restorant, ndërkohë që ky akull mund të përdoret për lloj-lloj pijesh, ndërto dhe pijet alkolike. Po pse me kaq stres me vlla punë, por unë nuk e kuptoj pse ka njerëz që duhet të shohin gjëra kaq në fije të perit. Ti e tu çu akullin. Ai akullin mund ta përdori me laf fytyrën. Akullin mund ta përdori për pijet analkolike, mund ta përdori edhe për pijet alkolike. Ti s'ke punë për çfarë përdor ai shoku.
s'ke lidhje. Përderisa është e përzime situata, dhe përderisa harami është shumë pak krahasi me halalin, nuk ka problem. Sepse nëse ne do të ecim me këtë logjik, i bjerë vetëm me dela është halal me punu. Me punu toka, me majt delen në përmale, me pastru, me fshesa qytetet, e kanalet, çdo gjë tjetër pastaj e ke të kap me diku. Logjika është mirë që të vihet në herë në punë. Jo gjithmonë se bani shumë zgjut. Po ka i herë rrallë punoni, veni në punë logjikën. Allah ju shpërblet. A mund ta heqim nishanin kur kemi dhimbje? Po çfarë lidhje ka me dhimbjen? Mund ta heqësh edhe po s'patë dhimbje. E rëndësishme bëj analizën përpara, biopsin, se mund të jetë nishan që mund shkaktojë vdekjen pa ngacmove. Diu në raste që e kanë ngacmuar nishanin dhe robi ka hik për 2 javë në ahiret. Pse se s'ka qenë ndesh prek ai lloj nishani. Dhe se mjeku ka gabuar që ja ka heq, pa i bë biopsin. Po s'ka lidhje me dhimbjen, mund të hiqet dhe pa dhimbje. Nuk ka lidhje fare me dhimbjen ky mohabet, po shife nga ana mjekësore, a sjell probleme pasoja apo jo. Hoxhi në Rum, Ahmet Kalaja, kështu ka shkruajtur, Hoxhi në Rum, Ahmet Kalaja. Kam një problem. Më vjen natën agel bazi dhe më maltreton. Agel bazi, kush është? Kam pyetur, kush është ky agel bazi, kam thonë. Se më ka duk si emër robi. Më vjen një njeri thot me kapuç të madh thot dhe më ngushton thot mulet më gjoks thot. Ne nga Maqedonia e Veriut i themi Agelbaz. Okej, kuptum. Kënohet përpara gjumit, dhikri i para gjumit dhe kënohet 100 herë para gjumit La ilaha illallahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Po e kënove këtë 100 herë, Allahu t'jep një mburoj që ty nuk t'afrohet dot asgjë. Flej me abdes, bëj dhe dhikrin, e me shpresë Allahu nuk ka për të përsërit agel bazi. Ne i themi fongu, Shqipnia mesme, thonë fongu, ka kap fongu. Po në një shtëpi plejs, thot një grua ishte duke dhënë shpirt, dhe unë shkova tek veshi dhe i thosha shahadetin. La ilaha illallah, a kam bo gabim? Ja, më nuk e bo gabim, hajër, inshallah, s'ka problem. Po ti punoj qik për para se ti vi me leku. Ti punoj e javë për para, punoj e 2 javë për para. Ta thot la ilaha illallah tamam, jo kur është të thonë shpirt, se kur është të thonë shpirtën e me e thonë, i Zotit dia i bën dobi apo jo. E rëndësishme s'ka problem, nuk e hyn gjinof, se thot a kam hyn gjinof, në gjinof nuk e hyn. Dua ta bëj një pyetje, po të lutem anonim, se kanë frikë si nxjerrë më screenshot. Më kanë thonë thot që profeti alayhis salam ka thënë, kur thot jam i kënaqur me Allahun si Zot, me Islamin si fe dhe me Muhamedit alayhis salam si dërguar, xheneti është i sigurt për të. Po hadithi është i saktë. Kur thot 3 herë në gjest, radhitu billahi rabba u bil islami dina u Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nabiyan rasula, 3 herë ati i bëhet obligim xheneti. Por me punu me këto 3 fjalit. Se mos thotë një, po i them 3 herë mjes, 3 herë ndargët, faluni sa dushit tjerë, të boni çfarë doni. E kam me dokument që obligohet xheneti. Po pra bëhet obligim xheneti, po kur të kesh kohë duhet me punu. Po se zbatove raditu billahi rabba, jam i kënaqur me Allahun si Zotin tim, jam i kënaqur me Islamin si fen time, jam i kënaqur me Muhamedit alayhis salam si dërguarin tim, po nuk i vunën punë këto, jo 3 herë me i thonë në gjest e ndargët, po 333 herë me i thonë, edhe nuk punon me këto të 3-ja, nuk të bën dobi. Sa ashtu pastaj i bjerë me harxhu energji kot në tjera që falemi, që lutemi, që ruhemi për haramit, që mundohemi me qenë rregull. Pra asnjëherë feja nuk merret nga një ajet apo nga një hadith, por shifet gjithë
frymëzimi i fesë çfarë është? Motra ime është e martuar thot në Austri dhe vjerria po i bëjnë shumë zullum, e burri nuk bëj del krah. Motra po do me ardhë në pushim thot me aeroplan se e ka qikën e vogël e vjerria po i thojnë me neve ke me ardhë ose nuk shkon në Kosovë me i pa prind hiq, pra hiq. Burri po i thot ose me neve ose e dekt e lëshon Austrinë. A me aeroplan nuk ki me shku. A ka drejt motra në këtë rast të lypi divorc, po më pyet mua a hyn gjuna. Në radhë parë këta nuk janë njerëz, e para gjë, që kanë këtë lloj sjellje. Pra nuk futen ke klasa e njerëzve. Mund të jenë para njerëzor, akoma janë njerëz. E dyta gjë, unë nuk e kuptoj si burri mund të flasi me gruan e tij në këtë lloj sjellje dhe këtë lloj komunikimi. Çfarë shekulli jetojnë këta njerëz? Çfarë drejte? S'ka të drejtë njëri të analoj gruan nga nona dhe nga baba, o njerëz. O me ne o dekt. Dekt. Pra e vdekur. Subhanallah. Kisha një pyetje në lidhje me ditën kur del nusja nga shtëpia, a ka ndonjë ditë specifike, si për shembull e enjti apo ndonjë ditë tjetër? S'ka ditë specifike. Hiç, kur do vi marr? E hon në martë mërkurë, e enjti e premte shtunë e diel, e hon prap. Kur t'jo vi marr vlla? Bismillah, hec. As mes bajramave, as bajram, hiç s'ka lidhje fare. E rëndësishme është botat martohen, krijojnë familje. Pas një lloj kufizimi, s'ka hiç. Jetoj jashtë, kam pushum. Kam pushim në muajin gusht, se ka po pushum. Në muajin gusht, me qenë se do të vjen në Shqipëri, doja të bëj edhe fejesën. Babai i gocës më thotë që nuk e bëjmë fejesën në gusht, se nuk bën me u feju në gusht, se do të na shkojë jeta në gusht. Ky vjerri që ka shumë i zgjut, ky që ka kokë. Ne i bëjmë edhe mbi emër të vjerrit ta bëjmë myfti, diku, ta çojmë t'japi fetva. Thuaj vjerrit, shif punët e tuaja, mos shif punët e fesë. Lejohet martesa, fejesa, kafet, nishanet, me i ndru, kafet e vogla, kafet e mëdha, të gjitha lejohen në gusht. Dhe nuk shkën punët në ngusht, oj në ngusht nga menja, thuj vjerrit, ka thonë hoxha, je i ngusht nga menja, ka thonë hoxha, ti je në rregull, ti je mashallah, po hoxha, ja futi katë, thuj ti. Bori lun shumë bixhoz, i lën gati të gjitha parat aty dhe nuk na plotson asgjë nga nevojat e përditshme. Shpesh herë mbesim pa bukë, e duhet më hyr borxh te familja ime, thot nusja. Mundësit i ka mos me met kështu thot keq, po i harxhon parat në bixhoz. Më akuzon dhe për tradhti dhe për flirtim, pa i dhon unë asnjë lloj dyshimi. Madje më thot se fëmia i dytë nuk është i tij. Kam provu me fol me vjerrin, a të shohim vjerrin tani, inshallah ka qellu njëri se ky si e ka njëri, të shohim vjerrin. Kam provu thot me fol me vjerrin, pa ai thot se burrin duhet me ngju sikur ta ketë mirë, sikur ta ketë keq. Edhe ky s'doli njëri. Vjerri nuk është njëri. Vjera po thot se ka se hire. Vjera thot e ka për magjis, si çuni im është evlia. Mësiti po thot që fajin e ka edhe ai, edhe unë 50-50. Ki qera si Nastradini. E ngjoj njonin Nastradini dhe tha ke drejt. Masi ore erdhi tjetri, tha ke drejt. E ngjoj çuni, tha o babë, tha po si është kjo punë, tha. Kur erdhi i pari, tha ke drejt, tha. Kur erdhi i dytë, tha ke drejt. E ti se është puna birë, tha që edhe ti ke drejt, tha. Mësiti që ka Nastradin, të lutem na jep emrin edhe numrin e celularit të mësitit, se të fillojmë bëjmë librin Nastradin Hoxha i shekullit të 21. Kur punoja, thot, me rrogën time mbulosha shumë shpenzimet shtëpisë, e ato pare që më mbetshin tepër më merr ke burri. Përmirësim nuk është duke pas.
A me prit me qute hoxha, që ti bëj hoxha? Ti frin. Ti frin vesh hoxha, që ti bëj hoxha? Këtë vetëm burgu e rregullon. 7 vjet burg. Të kisha gjanë dorë, kisha fut këtë. A e ka prej sehirit, o motra ime, fol me prindrit, fol me vleznit, ke 2 zgjidhje. O ndahu, pse duhet vush me këtë lloj burrje, me këtë lloj familje që nuk janë njerëz. O ndahu, o duro. Nuk ka këtu as magji, as mësysh, as xhin, as shejton, as dreq. Këtu ka probleme tek komiteti qendror, e ky njeriu zbohet mbas kësaj çfarë shohim këtu. A mund bëjë Allahu mrekulli? Duro. Këto 300 vjet që kanë ngel, inshallah, bëhet ka 180, ka 190, inshallah ftjellohet. Kështu që o duro, e mos bë pyetje më, edhe kaloje këtë 300 vjeçar që kanë ngel nga jeta, ose ti me Zot e me fe, e me ligj, e me kanun, e me gjitha ke drejt më nda qysh sonte, pa u bo nesër, sa është vonë. Jam djalë i ri e dua një vajzë, po nëna ime është kundër asaj vajze pas një lloj arsye. Thot thjesht nuk e du ta marrësh atë vajzë. Vajza është shumë e mirë, por nëna ime nuk e don që ta marr. Çfarë të bëj unë, thot, se unë e du shumë këtë vajzën. Të lutem më kthe përgjigje. Çfarë thot hoxha shkret? Çfarë them unë? Mund nota bindesh nonën inshallah taala se nuk mund shkoj jeta luftë. O ndaj menin e mere e dilën vete, edhe nona ftjellohet, ose këpute këtë muhabet, qysh tani mos e le dhe gocën në huj varë, derisa ti mushet me një nonës. 2 zgjidhje ka këtu, o merr gocën e dilën vete, e nona inshallah ftjellohet, mas 300-400 vjeç, jetë që na ka ngel, ose këpute thuj gocës, disi është puna gocë, unë nuk e bëj dot këtë muhabet kështu, edhe më mirë, shif jetën tatët, thuj mamit ta gjejnë ai gocën inshallah që ta doj mami. Me la xhenazën a duhet të jetë një grua e mbuluar, apo mund ta laj edhe një grua që është pa mbulesë, por që është besimtare. Dhe në atë moment ajo mbulohet. S'ka lidhje, nuk ka lidhje. E rëndësishme është që personi që lan xhenazën, femrës t'ja laj xhenazën një femër, mashkullit t'ja laj xhenazën një mashkull. Kjo femra që po lan xhenazën femër nuk është kusht patjetër të jetë me hijab me shami, as nuk është kusht që kur lan xhenazën vej shami, s'ka lidhje fare. Stresi në ngrirje, ka thonë. Dje paradite, thot me vdiq vjera, aj të qofte xhenetit o Zot. Dhe njëra nga krushkat e shtëpisë me origjinë, ka përmend emrin e qytetit, momentin që po ngrehet xhenazja, thot ta thym një vezë dhe të hedhim 2-50 leksha. Burri im, thot, është nga filan qytet, të lutem, thot, çfarë personifikon kjo gjëja? Kjo personifikon besutni. S'ka lidhje kjo as me fe, as me besim. Me hudh vezë, thot, poshtë xhenazës. Mirë që s'kan hudh pula. Gruaja jeme më akuzon mu edhe nanën teme se po i bëjmë sehire asaj, fëmijëve të mi dhe familjes së saj. Më akuzon çdo ditë se kam femra të tjera, ndërkohë që pasha Allahun nuk kam bëj as me magji, as me gjë të keqe, as me femra të tjera. 2 zgjidhje keti vlla. 2 zgjidhje. O duro, atë këto 300-400 vjet që kanë ngel me këtë grua që nuk futet tek njerëzit akoma, nuk është njeri, është afër të bërit njeri. Ose ndaje, divorcoje, çoje ke mami, edhe dhe zgjidhin problemet e botës me mamin e vet.
Tisha unë, këtë lloj femre nuk I kisha majt 44 minuta. Jo kaq sa e ke majt ti. Kurse disa vite. Ibrahimi po, ky ka durim. Alhamdulillah, Zoti është përblet. Po vallai me mu kjo lloj femre, pasha Allahun nuk kalon të 44 minuta. Po të mbojt akuzë kot? Po pasha Allahun 44 minuta shumë. Jo 24 orë. Sepse nuk është njeri. Nuk futet tek njerëzit. Orë du me met anonim. Hajde se s'da përmene me emrin, mos e vrit menin. Kam një pyetje, jam shprovu me 2 fëmijë. Der Zoti janë mirë, po shoqënia më thonë të ka dënu Zoti se s'po falesh. Këta nuk janë njerëz. Këta që thonë ty të ka dënu Zoti, që të ka thonë qika, goca, sepse nuk po falesh, pra Zoti kur nuk u falke, të dënoga me qika. Këta nuk janë njerëz, këta që të kanë thonë ty kështu, çoja videon time dhe thuj ka thonë hoxha që ju nuk jeni njerëz, që thoni se po su falet dëno Zoti me qika, me goca. Thuj ka thonë hoxha ju nuk jeni njerëz, s'keni lidhje me asnjë gjë. Çfarë lidhje ka ajo punë? Njeriu duhet falet, është obligim, po su fal rrezikon xhenemin etj, ka shumë gjëra të tjera. Pa askund nuk thuhet që po su fal goca, askund nuk thuhet kjo gjëja. Djalin e kam 5 vjeçar, autik dhe nuk flet asnjë fjalë, por më kanë propozuar familja e burrit me shku te kisha e laçit, pra te kisha e laçit, me flet atje një natë që ai të filloi të flasi. Gjithsesi unë nuk jam e pajtimit, sepse kam babën Rahmetlin që ka fal 5 vakte namaz, nanën, familjen përgjithësi, po nuk po e di si më ju tregu sa është haram, se po më përqeshin, e po më thonë s'do ti që të flasi fëmia jot, po bëhesh sebeb që mos të flasi fëmia. Nuk lejohet që muslimani të shkojë tek një objekt kulti, edhe xhami, jo kisha e laçit, pa edhe xhami e vjetër me qenë diku, se shërohet aty. Nuk lejohet sepse është besytni. Qoftë xhami, qoftë kish, qoftë çdo lloj gjëje. Pra nuk është problemi se këtu po përmendet kisha e laçit, edhe u bëm alergjik nëse po përmendet një kish. Edhe ti se xhamia e Dragobis, ka po ja fus. Thot dikush ti dëgjoj, do që të flasi fëmia, po. Çoj një notë ke xhamia e Dragobis, do të thoshim ne përgjigja, kjo gjë është shirk I thujtari. Se nuk është xhamia që shëron. Është Zoti që shëron. Nuk shëron muri, guri, druni. Ose të kishe thonë dikush, do që të flasi fëmia, po çoje tek filan teqe, tyrbe, do thoshim shirk. Çoje ke filan varr, do thoshim shirk. Edhe për pyetje, çoje ke kisha laçit, shirk, del nga Islami. Këta njerëz duhet të kuptojnë që feja dhe besimi nuk është diçka që ecet me opinion, me të ngjume, ka bën mrekulli. Zotni, feja dhe besimi nuk funksionon me gojdhëna. Feja dhe besimi ecën me argument. E keti nga feja e Zotit këtë gjë, të shkruajtur në Kur'an, të shkruajtur në hadith, jo, maro historia, nëse je musliman. Pastaj vazhdo puna jote se çfarë bën. Kështu që mos lejo që fëmin të ta çojnë atje. As mos prano. Ndiqe me rukje, ndiqe me mjektësi, ndiqe me shkencë, po I gjitha. Duhet me dalë në shtëpi të rej, pra në shtëpi të re, po më thonë se ten në akşam më mirë, pra të ejten në akşam është më mirë. Me dalë, të ejten në akşam është më mirë me dalë, nëse mund është më përgjigj. S'ka në lan Islam. Në I ditë të zgjedhur se kur duhet të futesh në shtëpi apo kur duhet dalësh prej shtëpie. Kështu që stresin ngrirje dhe foto kur të vi marrë e mirë.
Që në këto besitni, sa shumë besitni kemi për Zotin. Dje kisha një debat shumë të madh me motrën dhe me kunatin. Ishte një moment që kunati po rrifte nipin, po shumë rënd. Nipi 6 vjeç. Tani unë i thash, mos e rrif ashtu, sepse si teze unë ndjeva shumë keq. Ndërkohë që ky ka shumë raste që e përsërit këtë gjë, e rref nipin për gjëra absurde. Për shembull, pse nuk vesh këpucet? E rref aq shumë sa që fëmis gati sa nuk i bjerë të fikën. I fola kunatit, a i më tha dil për shpije, jashtë, dhe dola. Normalisht, zemra më tek ai fëmijë, sepse e du shumë. Të lutem hoshta të bëj një ligjart për fëmijët që dhunohen akoma në vitin 2026. Mbaj fokusin në këtë situatë të ky mesazh nga një teze që pa fund e don nipin dhe s'rin dot pa reaguar kur e shikon të dhunohet. A kam bërë gabim që kam ndërhyr dhe si duhet të reagoj? E më motër ti shumë mirë që bo Allahu shpërblet me xhenet. Zotit të rujt, Zotit më shiroft. Mirë ti si teze që ke ndërhyr, po nona ku ishte? Mirë kjo tezja, Zotit shpërblet ka ndërhyr, po nona ku ishte më vëlla? Po ky më vëlla, çfarë njeriu mund të jetë ky më vëlla që rref fëmin deri në këtë lloj shkallë vëlla? Pse s'vesh këpucët thot? Për shembull thot, një shembull tjetër. Këta nuk janë njerëz për Zotin, vallahi, bila këta nuk janë njerëz. Këta është mirë me incizum qeftas, edhe me shumë polici. Dhe vetëm që s'ke bërë gjunof, ty Zotit shpërblet. Herë tjetër, nëse shef diçka të tillë, incizoje, denoncoje. Pasha Zotin ja 5 vjet burg i han kështu. 5 vjet kështu rrumbullak me firmë. Ç'kjo vëllai për Zotin, ta janë njerëz, shkurt. Këta nuk janë njerëz për Zotin. Borri asnjëherë nuk më lën të shkoj tek familjarët e mi. Shkurt, familja ime kur vdesin me shku me pa e unë, kom bo be borrit që edhe familjes ti, kur vdesin s'kam për të shku. Mirë e bo. A i thotë më shka, dhe nuk vi kur vdesin të ujtë. Në regulli e shumë birë. S'ka të drejtë o burit, nuk e di e vallaj, nuk e di për Zotin, nuk e di. Këta njerëz nuk më ka pas një lloj programi kompjuteri, edhe pse kam kompjuterin e vjetër, nuk më ka pas një lloj programi për Zotin, vallaj bilaj për Zotin. Borri im thot, pyetja tjetër, ka dhe 2 vëllezër të tjerë dhe ata jetojnë në mërgim, por nuk kujdesen për prindrit me financa, thuajse gati kurrë. Dhe vjera ime sa herë kërkon vetëm tek ne kërkon thot. Më dhem shumë thot kjo pjesë thot se vetëm neve na kërkon dhe nuk i kërkon çunave që kanë në emigrim. A kam gjunon që sa herë kërkohet pare më hyp nervoza dhe me thonë drejtën më hup kontrolla. Po s'ka çtu aty më motra, ato janë të plotsu kushtet e tuaja. Borri ju jep parë prindërve vetë është puna e tij, ç'po duhet të typ nervoz aty. Ç'të duhet ty me motra ime? At mungon gjë ty jo. Pse ti? Unë po kërkoj me marru shtëpinë teme, domethënë më nda nga kunetrit. Vjera më bën ti po don me ma prish shtëpinë. A kam gjëna që kërkoj me dalë në vete? Jo, s'ke gjëna. Dilën vete, nuk ka asnjë problem. Dilnin vete, nuk ka problem. Ktu janë në rregull. Përderisa ka edhe kunetër të tjerë, mund dilnin vete, nuk ka asnjë problemi. Punoj në kuzhinë, thot, ndonjë gatim ka dhe përbërje haram si mishi i derrit, por mua më duhet ta provoj pasi ka raste të jem vetëm, dhe sa kur ta provoj tjetër. Ndro punë. S'ka hoxh në botë që thot lejohet kjo gjëja. Se s'mund bëhet kush urxha e nemi që ti të shkosh në xhenet me fetvan e një hoxhe, vetëm po qenë një çmen. Kështu që ndro punë, e ke për obligim me ndro punë. Se ti ishte puna për shembull, deri ke gatimi, hajde deri, do të thoshim prap haram është. S'ka tolerancë. Ke gatimi, po do thoshim derisa të gjesh një punë tjetër, për shembull.
Po ti thua edhe me e provu. Ja po futi edhe i tas lallët mrapa, që ta bësh tamam. Jam nda prej 5 vitesh për shkak se më maltratonte, pra më dhunonte, më poshtronte, thot. Dhe më akuzonte se vjedh. E shumë gjërat e tjera dhe në vitin 2024 kam dalë për në Itali. Pra e kalon vendin e saj. I kemi 3 fëmijë bashkë. Në vitin 2025 jam njoft me një djalë I cili më ka motivu me vendos shamin dhe me fal namazin, me besu Allahun. Dhe ky djalë nuk ka pas në lidhje haram me mu, po këtu në Gjermani kena shku tek një imam I cili na ka bën nikahun. Dhe kur kam, edhe pse akoma thot nuk kishim bërë ndarjen me burrin në përgjykat. Tani e kam kryer divorcin, e në prill të këtij viti kam qenë te një xhami. Tu e fal xhuman aty, bizetova me dikë dhe ja tregova historinë. Ai më tha që nikahu jon është I pavlefshëm. Jam e coptuar për këtë përgjigje, jo për shkak se nikahu është I pavlefshëm, po edhe për shkak se gjithë këtë kohë un pas kam qenë në zina. E kjo gjë pas ka pas asnjë lloj vlere tek Allahu. E Zoti domethënë I ka thonë këtij personi s'ka pranuar as umën as duat. Mos e vrit mendjen, përderisa ti je nda prej atij që s'ishte njeri, e ke gjetë një njeri që të ka udhëzuar në Islam, të ka orientuar, ke bën nikah, je në rregull, stresit zero, je në rregull. Je shumë mirë, elhamdulillah, Allahu të rujt. Elhamdulillah që të ka shpëtuar Zoti nga jo njerëzit. A lejo të hapet karroca e bebit dhe të bëhet gati para lindjes, sepse unë e kam bërë gati, bebit I kanë mbetur dhe disa ditë, por shumë njerëz po më thonë që s'bën, se kjo mund të avonoj ardhjen e bebit. Mua kjo më duket e pa kuptim, po më gjithatë të desha të pyes. Po pra sa të mori vesh bebi që keni hap karrocën ju, e shty dhe javë. Alhamdulillah, për çfarë lidhje ka ardhur kjo muhabet? Vazhdo se je në rregull. Hap karrocën, dyshekun, rrobat e bebit, s'ka lidhje fare, stresit zero. Po ndëgjoja një video dhe më pëlqeu shumë, thotë kam babën që e mbajnë në shtëpinë time këtu në Francë. Vllai shtëpinë e babës e kalon me qera dhe parat I fut në bankën e tij dhe nuk sjell asnjë lek për babën. Ndoshta një herë në 3-4 muaj I jep 100 euro. Faktikisht thotë kjo qera që ka shtëpia e babës, kujt I takon? I takon babës. Ky vllai që merr qeran quhet hajdut. Kishte sheriat, hajte burgun si hajdut. Çfarë më bë? Qera një faqe që ka emrin The Garden of Babylon.ai. Vetëm momenti që thot AI do të thot me long se mishi ka marru. E çfarë thot kjo faqja? Hajde ta shohim çfarë thot. Po e paraqesim që njerëzit të marrin mësim. Çfarë thot kjo faqja? Ti shif si e ka emrin Allah, shif si e ka emrin. The Gardens of Babylon.ai. Zakone që të bëjnë të varfër. Hajde ta shohim, bismillah. Të kesh çarçaf të ndotur ose të grisur mbi krevat. Të veshësh çorape me vrima. Të lësh kpuçës e papuçët direkt para derës kryesore. Por pra ne që kanë varfër gjithë shqiptarë si lejnë pust jashtë. Të lajsh duart në të njëjtën pjatë pas ngrënjes. Allah. Të lësh pjatat pa larë në lavaman. Të kresh flokët duke qëndruar në këmbë. Po si ti krejnë flokët? Ull. Të mbash një fotografi të njeriu të vdekur në portofol. Të përdorësh ose të ruash një pasqyrë të thyer në shtëpi.
Dëgjoj të fortën. Të ruash faturat e panevojshme në portofol. Larg budallëve, mos u merrni me ignorantët. Në një moment depresioni dhe mërzitje kam thënë vjerrës, sill Kur'anin dhe betohu duke vënë këmbën mbi të që s'ke bërë magji. Ajo ishte një siklet shumë të madh dhe pa e bëj tha vetëm për fëmijët e mi që mos shkatërrohet familja. Unë jam i sigurt që ajo ka bërë thot, edhe para dhe pas shkeljes Kur'anit. A kam gjuna unë? Gjunahu jot që i kërku vjerrës të vej këmbën mbi Kur'an është më i madh se gjunahu i vjerrës nëse ka bërë magji. Ajo nëse ka bërë magji ka dalë nga feja dhe ti që i ke thënë vendos këmbën mbi Kur'an ke dalë nga feja. Madje ti e ke më të madh mëkatin. Subhanallah. Dhe unë thotë jam i sigurt, po si që e ke sigurt ti për shembull që të bën vjerra magji? Nga si që e ke sigurt? E ke pa? E ke incizu? Ka thonë vjerra që unë bëj magji? Si që e ti e sigurt? Po kjo vjerra që e ka për të puthë mballë, vallaj, bilaj, me këtë nuse që jeti, kjo vjerra jote u dash ka puth balli, dora, duart edhe këmbët. Se ti s'qeke njëri, i pasha Zotin. Sigur thot. Me sigur thot unë. Sigur kjo. A është të vërtetë se gratë shtatzëna shpërblehen me sevap sa 70 vite agjërim dhe namaz? Nuk ka asnjë lloj transmetimi, o njerëz, mos shpikni gjëra në emër të fesë. Nuk ka asnjë lloj transmetimi. Normal që ka shpërblim të madh se vun, munohet etj. Po s'ka kështu 70 vjet agjërim dhe namaz nuk ka asnjë lloj transmetimi. A e kena obligim fetarisht me paraqit në institucion të shtetit një familjar që dhunon nënën 75 vjeçare fizikisht dhe psikikisht, apo nuk është puna jonë e më mirë me mbyll syt? Jo më jo, denoncojeni. Boni sevap me denoncu, shpëtoni një non të shkret. A është ndaluar në fenë islame që më u martu me një femër budiste, po pse marrun muslimanët, krishterat dhe hebrejet, që dore me budistët e të falë Zotin? Normalisht nuk lejohet në islam. Nuk lejohet. Derisa pranoj islamin. Nuk lejohet një muslimanit martohet me një pagane, as nuk lejohet martohet me ateiste, as nuk lejohet martohet me agnostike, idhujtare, mohuese, nuk lejohet. A bën me ditë se si të falem kur jam duke udhëtuar me bus, pra me autobus ka për qëllim, prej Gjermanisë. Kur të koha e drekës, fal drekën me ikindin, 2 rekat, ose falen kohën e drekës, ose falen kohën e ikindis. Kur të akshami, fal akshamin 3 rekat, edhe yatsin 2 rekat, po mund ta falsh atë në kohën e yatsis. Dhe stresin duhet ta kesh gjithmonë 0. Kur të naloj autobusi, falu, mos e fal në autobus. Kur të naloj, sa ai do të naloj, nga dreka deri në aksham i thon 10 orë, do të naloj autobusi, se nuk i lejohet me ec 10 orë pa pushim. Po edhe nga akshami deri në mëngjes janë 13 orë, kështu që prap ka për të naluar një herë. Sabahun, pas naloj lejohet me e fal duke ec. Punatës time i vdiqi jati, i thanë që në kohën që prisni ngushëllimin mos të ngrihej nga vendi kur takonte njerëzit. Dhe sot i bën 7 ditë. Po kështu edhe kur të bëjmë 40 i kanë thonë që mos të luaj nga vendi. Ç'është kjo për herë parë që pa e një për shembull. Kur vinë njerëzit, kjo zonja arritur i prit kështu, nuk çohet. Me fe s'ka lidhje fare ky mohabet, s'ka lidhje fare me fenë e Zotit, këto mohabete.
Deshta të di emri buna, mos rastësisht ka ndonjë kuptim, a lejohet me përdor për fëmin? Po, buna, lumi i bunës, lejohet. Lejohet që të vendosen fëmijëve emra lumesh, emra malesh. Kështu që s'ka problem, rregull është. Selam aleikum, miku im thotë si ai mirë kisha më ta bëj pyetje nëse e ke ndar ditën e dasmën, a lejohet me anullu, me caktu datë tjetër? Po, më valla lejohet. O miku im i dashur, lejohet, nuk ka asnjë problemi fetarisht. Jetoj në Gjermani qysh nga viti 2010 dhe burrin e kam marrë në Gjermani në vitin 2020 dhe Zoti na ka fal një djalë, mashallah. Problemi është se burri im nuk rehatohet në Gjermani dhe thotë nëse nuk gjen punë në Gjermani do të kthehet në Kosovë. Por familja ime është kundër që unë të shkoj me djalin në Kosovë. Burri tani ka gjetur një punë te një firmë në qytet 5-6 orë larg me tren dhe mami im thotë nëse don ai me nejt atje mos prano dhe ndau prej tij. Tani unë nuk di se çfarë më bë. Këto muhabete kanë dashbo për para. Qa do të bëjmë, ku do të jetojmë, si do ndajmë këtë muhabet? Tani që jeni martu, o gjej punë burri aty ku jeti në qytet, jo të shkoj burri si emigrant. 5 orë udhim se ka punë në ku dëgjon, ku i bjerë me pas punë. 5-6 orë larg, i bjerë me pas punë në Dublin. Në ku i bjerë? Qytet largët, në Vjenë. Çfarë është kjo muhabet valla? Mirë ka ishte dhe më mirë në Kosovë, në rregull është ai. 5-6 orë vajtje, e 5-6 orë ardhje, e 8 orë punë. Ky duhet ikë në Kosovë dje, jo sot, nesër, po dje duhet ikë në Kosovë. Kurse mamin e paske, mashallah, mamin e paske shumë zgjuar. Kam plumba në çatin e shtëpisë janë shtuar aq shumë sa që tek ulluqet janë bllokuar ulluqet me glaz. Plus ne kanë bë balkonet e shtëpisë shumë problem. A mund të përdor metoda që me i largu se na kanë thonë nuk bën sa është keq, pa largohej, valla se s'ka problem hiç. Kush thotë është keq, mlidhja 20 pluma, rrasja ke balkoni. Udhëja 5-4, kështu 4-5 kg misër aty. E në ti maja i që thotë që është keq. S'ka lidhja burë. Nëse ke mundësi me i largu, largoj. Mami me ka zakon që të flet me vete kur është duke menduar se është në stres. Po edhe ne fëmijët e kemi marrë këtë zakon prej saj. Nuk do thotë që po flasim me dikë, po thjesht i shpreh menimet me zë. Që gjutë atë shprehen mos mendo me zë, këto mendokan me zë. Një ditë mami ishte te gruaja e Axhës dhe mami betohet në Allah se nuk kishte fare në mendje asgjë për vajzën e saj. Megjithatë më vonë gruaja e Axhës i tha mamit se vajza e saj nuk është ndjerë mirë kur e ka parë atë duke folë shumë me gojë, se i ka thonë i ke bosë si herë gocës. Pastaj ju ka thonë dhe njerëzve të tjerë dhe kur e kanë pyet një hoxh, ka thënë hoxha 2 pika. Nëse personi që ju ka bërë sihir ja thonin në fytyrë, sihiri hiqet. Për këtë arsye ajo ka thënë këtë akuzë mamit në fytyrë. Mami im është besimtare, ka frikë Allahun dhe nuk bën kurrë një gjë të tillë. Përkundrazi i kanë ndihmuar gjithmonë ata si familjen. Dhe këto akuza neve na kanë lënduar shumë. A kemi gjëna nëse largohemi prej tyre dhe ndërpresin raportet për shkak të kësaj padrejtësie? Jo, nuk keni gjëna. E para. E dyta, ky hoxha duhet arrestuar urgjentisht. Si gjykon ti pse kjo ka bërë magji vëlla? Pse di për Zotin, laj. Sabër, çfarë më bën? Jam 7 muajshe, unë dhe bashkëshorti kemi qenë emrin ta thrasim Yusra për ledhe dhe për qejf. A lejohet ta thrasim qysh tani edhe pse s'ka lind fëmia? Po, lejohet. Allahu ju rujt e Zoti e boft të hajrit. Në rast se femra ka abdes për del në publik pa shami, a i prishet abdesi? Jo. S'bën me dal pa shami, duhet jetë mbuluar etj. Po, kjo është çështje tjetër. Pa prishet abdesi? Jo, nuk prishet.
Nëse në herë një është I lodh për çfarë do lloj arsye dhe farzën e drekës a mund ta fal veç hiç mos më fal sunetet? Po, lejohet. Borri im e mallkon shumë fëmijët. A I zën mallkimi fëmijët e mi? Vallai rrezikojnë. Pejgamberi sa më ka thonë mos mallkoni veten, mos mallkoni fëmijët, mos mallkoni pasuninë, se mund të jetë një moment që pranohet çdo lutje. Se di, nuk e di për Zotin. E qenë mashkulli si femër? Se di për Zotin. A I rëndoi shpirti të vdekurit sepse ka ndërtuar varrin me pllaka dhe s'më kanë dëgjuar kur u thash mos më ndërtu të ndjerit. A I se ka lënë amanet një gjë të tillë. A I inshallah s'ka gjuna pse këta kanë bërë këtë mëkat. A I s'ka gjuna, s'ka pse të ngarkohet I vdekuri, se janë çmend të gjallët. Kështu që inshallah s'ka rënime inshallah. Kanë thonë dietarët vetëm nëse e ka ditë se do t'ja bëjnë, edhe nuk I kanë alu. Nëse e ka ditë që do t'ja bëjnë edhe si kanë alu, edhe mund të nohet. Jam e pamartuar. Kisha një pyetje, jam e pamartuar. 4 motra të martuara, por dhe motra e madhe ka burrin dhe fëmijët e rritur dhe vazhdojnë të kërkojnë parë nga unë. Ju kam jep disa herë sa kanë pas nevojë, por më duket tani se kur kanë bërë rrugë, edhe pse punojnë gjithë, prapë më thonë na jep lekë. A hynë gjëna thotë nëse nuk ndihmojmë? Ata janë 3 persona që punojnë gjithë dhe prapë kërkojnë prej meje. Po ja më vëlla. Edhe po si u dhe në rregull je. Stresi në ngrirje, kështu që janë rregull. Elhamdulillah. Si e kuptoni vdekuri që ka vdekur? I del shpirti. Në momentin që I del shpirti dhe I hapen perdet, I del shpirti e kupton që ka vdekur. Qysh momenti që I del shpirti? Sa I shpirti ka procedura përpara, qysh përpara I fillon e kupton që e ka marrë rrugën pa kthim, se njeriu para se të vi vdekja, I vinë me lajket. Shoqëruese, me lajket që shoqërojnë me lekun e vdekjes. Dhe në momentin që prezantojnë me lajket dhe me leku I vdekjes, I hapen të vdekurit perdet. Sheh përtej kësaj bote. Dhe në momentin që I del shpirti nga trupi, e kupton që ka vdek. Pra qysh në atë moment e kupton njeriu që ka vdek. O hoxh, më thuaj çfarë të bëj me djalin se nuk punon hiç, pin shumë duhan dhe kafe, rrin natën zgjuar ditën gjumë. E rreh gruan pse ajo do të punoj. E para mos I jepni parë. Ju, prindrit, mos I jepni parë që ky të pi kafe, të pi duhan me lekët e juaja. E dyta gjë, gruaja të mësohet që ta incizoj, të vej kamera, që kur ky ta rrahi, kjo ta denoncoj. Shkoj të boja 5-6-7 vjet burg atje, pastroj 2 shemet, e të mësohet se si kapet sapuni, edhe bëhet njëri, ky bëhet pastaj, ky ka për të bëhet evlia. Mas burgut ky ka për thonë, gruaja ime është me të nesh. Nuk ka si gruaja ime në botë. Papa e hongri peshe atje, nuk bëhet çuni jot. Ju duhet I bëheni krah nuses, duhet ta ndaloni këtë tipin nga kjo vepër dhe të shkoni me gjithë nusën në polici. Prindrit e djalit duhet shkojnë bashkë me nusën në polici dhe t'i thonë që fëmia jon e dhunon nusën. E të merret policia me të, e të haj 5 vjet mira, edhe pastaj çuni juj do të shpëtojë nusja, do të shpëtojnë fëmijët, do të shpëtoni ju, e ka për të bëu ky
pasha Allahun që nuk ka zot tjetër ka për të bëjë evlia, pasha Allahun. Atëherë ka për të bëjë njëri. Po kështu s'ka shanse. Nëse ka në pyetje, po. Vallaj, o vllajim, më mirë më u largu. Më mirë mos më marr më atë punë para. Edhe pse s'ka lidhje, edhe pse ka lidhje. Më mirë është më u largu për asaj punë hiç. Qofse janë mundësitë. Qofse s'janë mundësitë pasaj, apo i duhet për specializim, apo i duhet, është gjë tjetër. Sa me morë për shembull certifikat me pas në CV e ku dëgjon, është muhabet tjetër. Ama nuk është gjë e këshillueshme, gjë e hajrit. Është nga aja deri tek zhëja e ngritur mbi kamatën, mbi interesat. Vetëm exchange është aty halal. Asnjë gjë tjetër s'ka halal. Edhe këto llogarit rrjedhse. E rëndësishme, pra nëse është nevojë, nëse s'ka zgjedhje tjetër, nëse duhet për eksperiencë, për përvojë, për diçka më të rëndësishme, më të madhe, okay. Për ndryshe më e mirë është që mos më përzi fare. Po, që se ka në pyetje tjetër? Po, abi. Derisa të kthehet, përdesë s'ka bën ndërmend me jetu atje, to 3 muaj ka të gjitha lehtësimet e udhëtarit. Vetëm se këshillohet që xhuman ta fali. Këshillohet që xhuman ta fali. Për ndryshe i ka të gjitha lehtësimet e udhëtarit edhe pse zgjat 3 muaj. Sikur, po nuk jeton. Sikur jeton. Përderisa është sikur jeton, se ka ligjin e Venaliut. Po. Ka në pyetje tjetër apo të vazhdojmë? Atëherë thot, unë çdo natë shkoj vonë në shtëpi e fal Yatsin dhe direkt pas i fal vitrin, dhe direkt pas fal vitrin vetëm një rekat, nuk e lej asnjëherë. A ka problem që nuk fal sunetet e tjera dhe vitrin e fal çdo herë një rekat? Hajër inshallah, nuk ka problem, derisa i lodh për derisa. Po ka dhe i zgjidhje tjetër, që është falja ul. Pra mund të i fal sunetet ul. Sunetet lejohet që të falen ul. Pra i lodhë vëlla, s'ke fqime u falë në kam, falë unë, Allahu Ekber. Rukun pastaj bëhet tamam, sejdën bëhet tamam, kur çosh në kam, mos u ço më në kam, ulu prap. E rëndësishme nuk ke gjuna, se njeriu po la sunetet nuk ngarkohet me gjunat e Zotit, për këtë arsye quhet sunet. Çfarë do thotë sunet? Shpërblehesh po ta bësh dhe nuk dënohesh po ta lesh. Shpërblehesh po ta bësh dhe nuk dënohesh nëse e lën. Kështu që stresit zero. O Xhamet, do të kisha një pyetje, a bën me qit foton status, foto fëmijësh, familjar, se dia e ke të qartë, po shumë të qartë e ke, shqip ke shkruaj, kështu që e kam të qartë shumë. Faret, arsyeja, më e mirë është jo. Më e mirë është jo. S'ka pse me ekspozu. Përveç se nëse është punë, nëse është me një synim tjetër, është muhabet tjetër. A më për qef nuk është i këshillueshme. Pse? Sepse ti ke dorëzuar, do më thonë, gjën më të shtrenjtë të jetës, që është familja, ja ke dorëzuar publikut. Ato foto mund të përdoren, ato foto mund të përdoren me AI. Ato foto mund të bëhen magji me to, ato foto mund të merret mësysh me ato foto, është shumë probleme. Thoshin dietarët sa kanë pas vujt magjistarët thoshin, për të gjetë fotografinë e një njeriu me bë magji, ndoshta ju dujtë magjistarëve 3 vjet.
kohët zamonit me e gjeti fotografi dikuj që me bombardu me magji. Tani s'ka nevojë. Si e ka emrin? Zyliftar Kamberi. Si e ka emrin? Baftjari. Futet ke Baftjari, aty e ke Baftjarin me nan, e me bab, e me fis, e me libër shtëpie, gjithë i ke aty, e në fillan e Baftjarit, e gjithë dhe në radhë. Pse e jep shansin katë? Është ndryshëm shumë kur ti e ke punë, ke mision, ke diçka është gjë tjetër. Ama kot edhe ankohen njerëzit, po s'po na ec marr, po na bën leku, s'po na ngjit leku, jo po s'kina marrsi në shtëpi. I ke qit gjithë, e ke thonë gjithë botës. A bën, thot femna, pra femra, me net pa çorapa. Në qoftë se ka fustanin deri te kyçi i këmbës. Tani puna e çorapeve për femrat është dy gjëra. Nëse janë mundësit, duhet të ketë çorape. Nëse s'ka mundësi, s'ka problem. Pastaj fustani i femrës ose xhilbabi i femrës nuk duhet të jetë deri ke kyçet, sipas Islamit. Duhet të jetë deri ke komët poshtë. Kështu që kujdes. Po nëse ka një pyetje tjetër, se po shoh pyetjet këtu. Okej. Thot pyetja e radhës, Hoxhi nderuar dikur thot ke mbajt një hutbe, pra një ligjërat xumaje, për projektin House of One. Kemi marrë vesh edhe këtu në Shqipëri tani po bëhet një projekt i ngjashëm, një objekt kulti që është kish, xhami dhe sinagogë. A je akoma në atë mendim që ke thënë më herët, në të njëjtin mendim? Një objekt kulti për të gjitha fetë është sipas Islamit kufër. Një objekt kulti ku mblidhen gjitha fetë bashkë është në Islam dalje nga Islami. Nuk lejohet në Islam që të jenë në një kupol të treja bashkë. Nuk lejohet në Islam. Sepse Zoti thot në Kur'an, ju keni fen tuaj, unë kam fen time. Nuk mund bashkohet Islami me asnjë lloj feje tjetër, sepse nuk ka emrues të përbashkët. Monoteizmi, Zoti një, nuk ka emrues të përbashkët. Kështu që nëse ky objekt pretendohet më bë dhe në Shqipëri, absolutisht që ne nuk mund ta pranojmë një gjë të tillë. Dhe se ky objekt nuk ka lidhje me fenë e Zotit, mund të jetë në një fe tjetër. Mund të jetë në një besim tjetër, mund të jetë në një fe ku dëgjon nga këto rrymat e reja, nga këto qeverit e fshehta botërore, ku dëgjon etj, s'ka nuk më intereson fare. E rëndësishme nuk ka lidhje me fenë e Zotit dhe se një muslimani që beson Zotin një të vetëm dhe që beson profetin Muhammed a.s., që beson Kur'anin dhe që beson botën tjetër, nuk i lejohet që ta frekuentoj një objekt të tillë. Nuk i lejohet. Nuk i lejohet. A del prej feje apo jo, kjo është çështje tjetër. Pa i lejohet muslimanit ta frekuentoj, jo. E ka haram, është gjuna i madh nëse e frekuenton. A del nga Islami, të se themi dot. Ama ky veprim nuk ka lidhje me Islamin dhe sipas Islamit konsiderohet heretizëm, kufër. Pse? S'mund të mbledhësh vëlla në një tavan. Po mirë vëlla, erdhi një krishter, u fal në xhami, s'ka problem. Erdhi një hebre dhe u fal në xhami, s'ka problem.
Një musliman i ra më u falë në kishë, nuk ka asnjë lloj problemi. Një musliman i ra më u falë në sinagogë, nuk ka problem. Rast. Një herë, puna erdhi e tillë, nuk ka asnjë problem fetarisht. Ama që ti të bësh një objekt kulti për të treja do të thotë se ke sjell një fe të re për njerëzimin. Dhe nuk mund sjelli kush fe të re, o vlla, nuk mund sjelli kush fe të re, e ka mbyll Zoti me Islamin këtë muhabet. Nëse dikush bën një objekt të tillë, do thotë, eja, nëse unë kam të treja këtu, pse Allah keni kisha xhamia, ja Allah ku i keni këtu bashkë, kjo më zotni. Absolutisht kjo gjë nuk na lejohet neve muslimanëve ta frekuentojmë, as për kuriozitet, as për qejf. Nuk bën. Kështu që këto lloj projektesh janë projekte sataniste ose projekte, siç e thash, të kamufluara, sepse synimi është që fet t'i nxjerrin nga loja, t'i nxjerrin nga skema, nga qëllimi për cilin Zoti ka pru Islamin. Çfarë bën ai? Do thotë pse duhet me pas 3 fe, vlla, ja ku jemi me objekt gjithë, i Zot kemi të gjithë, pse duhet me pas. E po të presin të profetin tani për këto 3 bashk, presin t'i vi shpallja. Kështu që neve muslimanëve edhe një herë përsëris, është e njëjta gjë që kam thënë për House of One. Mund ta ngjoni hutben që kam marrë me këtë titull, është e njëjta gjë. Neve muslimanëve nuk na lejohet ta frekuentojmë një objekt ku në një sallë janë të treja. Në House of One, kemi thënë zbon, edhe ishin 3 salla që i bashkonte një sallë, pra një sallë ovale, kish, xhami, sinagogë. Kemi thonë haram etj. Jo mo në një. Që haram me haram. Në qoftë se thot person du me bëj muze për të treja fetë, është muhabet tjetër, muze, s'ka problem. Jo objekt kulti. Objekt kulti, ja. Futja në një objekt të tillë kulti është kufër dhe dalje nga Islami. Dhe se asnjë musliman që ka 4 pare mend nuk mund ta pranoj një objekt të tillë apo një vepër të tillë. Nëse është vepër arti, nëse është muze, nëse është për gallat, atëherë le ta marr gallatën, po mos thot objekt kulti. Po jo objekt kulti, jo, absolutisht. Objekt kulti absolutisht nuk lejohet. Okej, nëse ka një pyetje tjetër që ta mbyllim. Po, shumë mirë. Zoti e shpërbleft pronarin e Tegut dhe pronarin e QTU-s për atë që ka bërë, që është bërë ajo xhamia aty për burrat dhe për gratë. Nuk e di, domethënë, se kush është bërë sebeb, mua më intereson që aty është bërë xhami, edhe tek Tegu, edhe tek QTU-ja. Allahu e shpërbleft, sepse me të vërtetë është gjë e mrekullueshme dhe inshallah vazhdon kjo traditë në të gjitha qendrat tregtare, në të gjitha spitalet, në të gjitha vendet. Duhet të ketë xhami që të falen muslimanët, që t'y lehtësohet puna e namazit, që t'y lehtësohet puna e xhumas. Mirë, inshallah mjaftohemi me kaq. Zoti ju shpërbleft. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahu na roft.